Çdo Sa i vonë, o Mateo. O Mateo. Jo se prishet. Mirë është. Të drejtë. Marun. Ti se pi. Mundohu me atë djalin mos u konfronto shumë se Me kë? Budalla. A, pa të e marrë me shumë. Bëj skip. Si thonë, skip i bëri fol. Skip. Se kam mësu dhe unë këto, ta gjënjat tuja. E pe, sa desh me të folë, ti thash, unë merë e qika dhe ta kem me të foli më. Bëj të kundërtën. Se nuk jeti për të marrë me atë, se e vajzë e re. E është idiot. Budalla. Drejtë e këtë tipa. Je gocë Këtu. e pa sherr, je çiltër, je rrit në tjetër Miro. Mirëmëngjes. Gjes, je njeri që rrit në perëndim edhe tregoj veten fiks që rrit. Ja. Faleminderit. Sa marrësi, po. Ja. Kur të filloj se e pash më parë mbrëm që u fillova me atë, mos u merr ka tjerë që bëj merr me atë. Ti tregoj vlerat e tuaja si gocë që je. Si komshie që të kom. Sa më pak llafe me atë ke shpëtu. Po. Ja. Vërtet. Ta shohim si fillon. Ka gjëra tjera këto që ke mundësi me tregu vlerat e tuaja. Unë e kam bërë vetë lojën këtu për të bërë rrëmujën dhe për të bërë tak me ato dy. Kupton? Ja, shi se. Hey, thank you. Of course. Of course. Koni, më pyes për si e ke kaluar në Gjermani, si Kam kaluar mirë, aty jeton dhe babi im, kështu që i kam të ndarë prindrit, po. Po, me tiri me mami këtu tash. Jo, këtu jetoj me shoqin e ngushtë, po. Po, kam vite që jetoj vetë, gjithsesi. Jo, s'ka Po, në Gjermani kam qenë me babin. Po. Kalove 18 vjeç, pastaj mbaroi. Po, 18 kam nisur të jetoj vetë, po. Bravo, ma vetë përgjegjësit për çdo gjë. Normale. Derisa firmos. Po, po dhe babin e kam pas shumë mbështetje, kështu që Normal. Ato babin është gjerman. Jo, babi është shqiptar. Nga Korça, po, Korçar të dy. Po. Shumë. Po, babi ka ikur jashtë shumë shpejt, edhe kur ka qenë më i vogël në Greqi, pastaj në Gjermani kur kam qenë në vogël edhe kam kaluar mirë në fakt. Po, mendoj që ja kam marrë më të mirat që mund t'i merrja gjithsesi, prandaj nuk po jetoj më aty. Dëgjo. Ti do jetosh në Tiranë. Po. Unë mendoj që ke marrë vendimin më të mirë. Për mua. Po, kam 4 muaj që jetoj këtu dhe ndihem shumë mirë. Super. Po. Është e Se, vërtetë. pra, rruga që ti ke nis, nëse do të bësh diçka për më lart, Për më lart, po. për pjesën që çdo njeri ëndërron, për gjërat edhe gjërat e si thyn evropiane, Po. do ta fillosh nga këtu trampolinën. Këtu është pjesa, jo tek Big Brother, Po. Në Tiranë, po, ka. Se në Është plot Gjermani me mundësi. Në çdo shtet është shumë vështirë sepse ti fundja fundit do ke shumë probleme edhe për pjesën e që u thot u bë kjo shqiptare, gjermane. Këtë e kanë, këtë e kanë, jo, që janë Kudo. racista në atë lloj pjese janë, Po kudo, normale kanë, kudo. ti do të jesh 10 Po dhe ne këtu që themi, për shembull, sa të huaj kemi ne këtu që punojnë dhe themi, po amo, ne kemi plot shqiptarë që pse s'punojnë shqiptarët. Është normale kjo. Që unë mendoj që ti ke zgjedh, vërtet ke zgjedh dhe inshallah Zoti ta bën mbar sepse para fundit Faleminderit. Që e ke vetëm fare. Dhe mendoj që i ke ato virtytet e mira. Çka kam pa, domethënë. Faleminderit, Pra, po. sa kam Jo, ta pa. vlerësoj Rosh. Po, dhe unë mendoj që i kam. Por, Por mos harro. Ke njerëz si puna tyre dyve që t'i kesh edhe në jetë. Mos i jep shumë rëndësi. Se po i dhe Në shumë. jetë të them të drejtën, s'do i kisha. Po, S'do, as që do mbite rastin, ndoshta me kështu, Po, jo, po. po, ja ku i ke këtu fix. Po. Prandaj është sfidë, se pra, ke kaq shumë karaktere të ndryshme. Nëse nuk i kupton pastaj kur në jetë, i ke këtu. I ke këtu. Dhe thu, që ky është e njeriu që më shëmbëllen, kur është një idiot si puna tit atje, që bërtet në lagje, të bërtet çdo njeriu e rruga. Po, imagjino ta shohësh lagj, tamam. Po, pra, Po, po, kjo është një jetë reale, ja. E ke parasysh si qenë kazanët? Aha. Në ato kazanët aty. Kazanët aty. E ke pa kur kalon gjithë frikti, se ke frikë se do të sulmoj. Jo, që ti dua unë, po. Jo, kazanët. E, kazanët, Se unë s'po i po. them, domethënë që edhe unë i du shumë. E. Unë e kam atë të voglën e qapësh. O, ai maro, O, zemër. maro, ai thot. Ai qa u bujt, se ka shumë qenë aty. Po, lagja ka qenë, po. Po, janë të bashkisë, që janë me këto Me, të vaksinuar. Vaksinuar, e Po. gjithë që nuk bëjnë ashtu. Edhe kanë, e shkon në jep ushqim, edhe imagjino janë njerëz të mëdhej që kanë frikë me u afru, ky shkon atje të oh. Sa e shohin gjithë, rrr, se jep ushqim. Kej cepi që është ajo. Po e di, e di, e di, te kazanët, po. Te parukierja përballë. Po. Po e di. Nusja juaj shkon aty, apo? Po, e di. po, e ke parë. Nuse nuk e kam parë, po më ka treguar parukierja. Po, Po. Aty. Ja. Edhe është shumë e mirë. Edhe? Shumë, një është zonjë. Edhe të gjithë të lojë që është puna 6-5 disa ditë, duhet unë jam sjell në një mënyrë shumë të remueshme për mos me më kuptu fiks se çfarë bëj këtu. Unë dhe kam jetë me atë 2 javë, unë a di shumë mirë tash se si mund të sulmohem atje. Por ti vetë ke mundësira ato për të parë, për ta shumë me ato, kujdes me ato. Jo, që kam kujdes, po unë jam person që unë nuk hap sherr edhe nuk gacmoj kur e para, po në momentin që ti S'ka se nuk e të ajo Unë atë ti mendo e mbaj, në qoftë se je gabim, je gabim, po. Po që e para, faleminderit, po. Unë po ta sugjeroj, s'po them bëj si Jo, e kam fjalën që unë, do të thënë, në momentin që mua më kundërvihet dikush, unë do mbaj mendimin tim. Dhe deri tani ky ka qenë rasti me ata. Mos e eskalo, do të thënë. Me eskalu, jo, e mbaj atë qetësinë time, po, atë duhet. Ti fundi fundit vjen nga Gjermania. Dhe mos vija, do doja që gjithmonë ta e. E ke mendjen ftohtë. Po.